Martesa është shumë e komplikuar pasi sikur të mos mjaftonin burri dhe gruaja, nga pas vjen një litar i gjatë. Kunata, kunati, baxhanaku, vjehrra, vjehrri, e në këtë litar të gjatë ka ngecur edhe personazhi ynë, Kuli i Zogut Zi! Kola. O, Kol. O, Kol. O, Kul, e ke marrë burrë këtë telefon se nuk na lojnë me hi n'disko me këtë tonë këtë telefon o burrë. Qa thu ti me dagu, di ti që celulari është ky edhe ky celular karrotres me dagu. Ky ma shpin me buk, ma në krushin Kosovë. He, mirë, mirë. Një prej këti. E në ti dagu, hiqi ato pasqyrat se s'parko dot kështu me këto në mes notës, si më dha. Unë ti jaran pa këto nuk shof se 10 vite në burg jom kanë, unë pa këto nuk shof. Ja, Po. Puqi, Puqi, ciao, ciao, Puqi. U, Kul, ta na femnat e Tiranës po i gjemër burrë. Që servisit këtë më selamet dagu. A po, a? E shef atë aty, i kom bo marmitë, atë motorino një herë. Shka i ki bo? Motorinon dagu, motorinon. E ku e qova në hotel, a? Qenë me motorinon e? Po. Ja me dagu, ja hoqa të vetën, ja futa prap të vetën, e në i thash të kom vuj të re, i thash, ja kom të anë tjerë. Qysh, a mas kësaj erdhe dhe shoqja veta? E, dagu, jam të fol për motorinon, dagu. Motorino është ajo që e fut çelësin e nes. Ec. A, e mora vesh. Ti këto dy shoqet i kishtë hinë dhomë të hotelit edhe ja u kim shel derën me qelës. Sa mirë e kuptoni gjuhën e huaj, ju më dha që i boni, ba, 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 ba. Dagu, Ha. unë jam të fol për maqina, ti për që e të fol? Motorino është ajo që nes maqinën që fut çelësin. Jo, vlla, unë jam të fol për femna, pse a nuk i thoni femna motorino, jo, a? E ti thoshin femnave motorino, Shqipnia do ishte ma e modhe se Kina më shok. Me aq motorino sa ka hap kuli zogut zi, e qa do kisha bo. Po, kul, po kallzo më burri dhe qysh duhet me e nguc një femën këtu. Qa me i bo? Me e nguc. E nguc. Për shembull, kur do me dalë për një krok, vlla. A, Po. kur do me, e, kam, e, me, po me? Tash e ke për maqinën a për femrën se ma hoqe me një fare. O, vlla, unë jam të fol për femna, o burr. Për femnat si vinë me maqina. Me maqina, po, e fusim mrena, e ngrem në krik, e shovim nga poshtë, të rrjedh vaj daku, s'kom qa të bëj, them. E kuptoni? Po. Kjo është, E marrë vesh. kur qa për mi stop ndodh kjo. E, shka është kjo për mi stop? Uno, Kjo është kjo për mi stop? për mi stop. Është i shoku im për mi stopi, e kuptoni? Që për mi stopi, o llastiku më dak që vetë, ke tapa vojt, më Po de boll mirë e marrë vesh o burri dhe se normal duhet me përdor lastik se si dihet. Po vallai. Dagu, ta thash i herë, mos na fol kështu gjonë, mos na gatarro me femna dagu, me maqinat e femna, se jena burri martun tash. Po hajto burr se nuk i kallzoj flakës, po kallzon ti shka duhet me bo o burri dhe qysh duhet me ngus një femën. Qysh duhet mi thon, po. Tashi këtu e para punës o vështirë kur hyn pap dallosh o femën apo moshkull dagu. E para. Po shka duhet me bo? Duhet me bo me i ndru dritat i herë. Dritat e lokalit, a? Ja dritat e stadiumit dagu. Lokalit me, që lokalit, me, synit me dagu, i ndro dritat me shiftu i herë. Ky shef me ky ka pasqyrat e verbume ma langje. Ej, ja po kështu. O kul, se ju a nuk i thoni synit sy, a? Ja me ne synit sy i themi, pse ju si i thoni synit? Nja i thojmë sy. Po vallai. Pra ne keq kuptohen a mirën e dagu, se ju i thoni sa e y, ne i themi sy. O kul, hajde o burri im dhe ke diskotek, po. Nuk hym do dagu se s'të lej, e i ziu i gjati aty, e i bodyguardi. E pse? Nuk jeni të shoqërum, thot. Se a duhet me konë me shoka? Me shoken e me nej shoqe mbrapa, po. Që është vlla, unë me konë me shoqe, shkoj në hotel, nuk vinë në diskotek. Që është kjo këtu? Dagu e pas keni ndryshe ju, kurse ne kena ndryshe. Qysh e keni ju? Ne s'na lejnë me hy pa femën në diskotek. Hym në diskotek, me gjithë femnën, po na njeli na i lek, ikim në hotel. Po s'na njeli, ikim stadium. Që të bëjmë? Ahi. Jo vlla, jo vlla, na, na në Kosovë, na në Kosovë e kemi ndryshe, na him 10 mashkuj në diskotek, i gjojmë 10 femna edhe dalim me pi kafe. Ik ere budalla, tamam si mu, ene unë sa shkova në Kosovë, piva i kafe, aty. Po boll mirë dhe ki ba, ani boll mirë. Jo me Anin, jo, e piva me Flakën. Me, po ani dhe me Flakën boll mirë ki ba. Por e them ishte Flaka vetëm, e hongra unë atë kafe, sa shkela në Kosovë kafja parë që e hongra. Bom, bom. Se, se ajo e hani kafe. Sa unë nxitova, më daku, sa unë nxitova. O kul. O kul, më fal. Atë që më ka bo ai tynili kalimashit me daku, që më ka. O kul, më fal. Se, se ajo e hani kafe na se na në Kosovë e pim. Jo të gjithë daku, vetëm unë e hongra. E hongra daku. E hongra kafen përshesh me i derru naze që ma vuni plaku Flakës ke dora më tha, hajt ta Se ti a na kina i problem, a kina i ankesa, shka ki? A si gjonda, unë ankes jo, unë jo, plaka po me thonë drejt. Shi, shi, tash po doket edhe Flaka plak ty, a? Jo me daku, thash plaka, mami, si i thoni ju, mami Po? im. Shka ka? Mami ka ankesa për Flakën, nuk ka naj gjo. E pse? E se, e, Flaka, me thonë drejtën, kur la pllakat, Po? E kupton, i udh shumë ashtu dezident, qa është de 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 Aha. de. E kupton, e ne më rrëshket plaka, op. Ah. Qa ti bëjt tash, ajo, ajo s'di. Po shyqyr zotit sa më thyu katër brinjë herën e parë, mas ne e kam mësu plaka patinazhin e di si e bë. Ah. Je kështu ja bë plaka, dagu. E mirë. Ah. Po Nuk ti- ka gjë, shkoj shumë mirë me njëra tjetrën, vetëm bë punë keq kuptimesh dagu. E çfarë keq kuptime? Po se plaka nuk e flet gjuhën e huaj që flet plaka. Kstraka. E kupton? Po ashtu në Flaka nuk e flet gjuhën e huaj që flet plaka. Po? E ne vje për kthyesi masane, e ne të dyja mbin mu në qafë. e kupton? Ne se punë e O, gjatë. Kul, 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 që, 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 Shive, shive. që, që. Puqi, puqi. Ate, një gjë daku e shef atë? I kom bo marmitën asaj. O, marmita! O, marmit! Ka më bëjnë, a je mirë? A po vjen diskotek me imer muaj marmita? Hajde! Daku, Ha, marmita nuk o rob daku. e shka është? Marmita është ajo që vje nga mrapa, më dha. Po edhe kjo boll e mirë ko ka konë nga mrapa. Ka qenë e çpume daku, po e njëjta me oksigjen. Po pse ju kul këtu a femna ju fryni kështu a? Daku oksigjen, me saldim daku. E, e Qa shpjegojën ty ti ke pasqyrat e verbume, ma vlla që... O kul, po gjo maj femën o burri dhe në këtu. Daku, unë me ta gjeti femën, ta gjej daku, po nuk të siguroj ta thash kur dalësh, mund dalësh e në me naj mashkull mrapa. E pse kështu? Qa bëjmë? E pse kështu? Se kështu o ligji daku këtu, nuk e merr vesh i pari dytin, errësinë e modhe, ti me këto pasqyrat e këqija, hajde hymi herë me. Po thirrma naj femën o burr. Ja ta mor Gjigjën, qa të them unë ty? A është e mirë kjo Gjigja? A kul? Gjigja daku është i alamet karrotresi i 25 vjeç. Ku koka edhe me pare, o sa... Po, po, karrotresi 3 kate maqina 180.000 lek ora e ka Gjigja, E po, vërtet. e sa e ka natën? Natën s'ka qyqari se s'parkojnë keq daku natën, vetëm ditën. E pse a nuk vjen në hotel, a? Jo, shumë shumë deri ke pika bllokimit që Gjigja. Aty mas ne aty po, a- boj dermon vete se ke me shefin. E a ka vllazën? Vllazën, o vet burr, vet gru, vet vlla, vet motër. Karrotres uni seks me daku. Se a i kanë ngandru hormonet, ha? O no. Hormonet. E këtu ma kthejnë gjithë kosovarët në gjuhë të huaj mik petlla. Hapen daku se filloi. O, kul, po e burr na doj femën.